Presidenti Biden zhvilloi takimet e para të mbledhjes së fondeve për fushatat politike të partisë së tij demokrate në shtetet veriperëndimore të Oregonit dhe Washingtonit. Ai I fitoi këto shtete me përsi të madhe në vitin 2020 me shumë votues të motivuar nga çështjet që lidhen me ndryshimet klimatike. We've reached the point that Ne kemi arritur në pikën ku kriza mjedisore është bërë kaq e qartë për njerëzit, me përjashtim të ish presidentit, saqë kemi vërtet një mundësi për të bërë gjëra që nuk mund të kishim bërë 2, 5 ose 10 vjet më parë. Përgjigja ndaj ndryshimeve klimatike është një çështje e rëndësishme për votuesit në zgjedhjet e këtij viti për në Kongres, së bashku me luftën në Ukrainë dhe emërimet në gjykatën e lartë. Por sondazhet vazhdimisht tregojnë se problemi më I madh në këto zgjedhje për demokratët është shqetësimi për gjendjen e ekonomisë amerikane. Yes, we have low unemployment. Po, ne kemi nivel të ulët të papunësisë dhe shtëpia e bardhë ka të drejtë ta theksojë këtë. Por sa herë njerëzit shkojnë në dyqanet ushqimore dhe në pikat e karburantit, ata përballen me çmime shumë të larta dhe janë shumë të shqetësuar për inflacionin. Thot analisti politik Larry Sabaton nga Universiteti I Virginias. Banori I Oaklandit Jason Emerson thot se gjithçka duket më e shtrenjtë. Gas prices are up obviously. Çmimet e karburantit janë rritur dukshëm, të gjithë e dinë këtë, pra unë po paguaj më shumë tani për karburantin e makinës që e përdor për të shkuar në punë. Ne kemi taksat që sapo u rritën vitin e kaluar dhe rritjen e çmimit të vezëve, pra gjithçka po rritet, thot ai. Në Portland të Oregonit, presidenti Biden tha se partia e tij ka ndihmuar në krijimin e 7.9 milion vendeve të reja të punës dhe përsëriti përparësinë e investimeve në përmirësimin e infrastrukturës së vendit. Ka kaluar një kohë shumë e gjatë që kur Amerika ka investuar në aeroportet, portet dhe hekurudat tona, ne nuk e kemi bërë këtë. Dikur ne kishim infrastrukturën më të mirë në botë. Ky është një fakt, tha presidenti Biden. Nuk është e pazakontë që partia e presidentit të pësoj humbje në zgjedhjet për kongres që përkojnë me mesin e mandatit të ti ose 2 vjet pas zgjedhjet e presidenciale, por Zoti Sabato thot se zgjedhjet e këti viti mund të jenë veçanërisht të vështira për presidentin Biden. Demokratët janë me të vërtet në një rrug të vështirë dhe ka shumë të ngjarë të humbasin shumicën në dhomën e përfaqësuesve dhe mund të humbasin lehtësisht edhe senatin. Që do të adopsonte pozitën e presidentit Biden në gjysmën e dytë të mandatit të tij dhe ndoshta në këtë epokë të hiperpolarizimit dhe politikave në vija partijake, është shumë e rëndë për zotin Biden sesa për presidentet e tjerë, sepse ka kaq pak ligjvënës republikan në dhomën e përfaqësuesve ose senat, që mund të jenë të gatshëm të votojnë pro programeve të tij. Presidentin Biden e pret një punë e madhe ndërsa ai u kthehet takimeve për grumbullim fondesh. Komiteti Kombëtar Demokrat njoftoi se kishte mbledhur më shumë se 170 milion dollar deri në fund të marsit, krahasuar me më shumë se 200 milion dollar të mbledhura nga Komiteti Kombëtar Republikan.